Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualiteti. Jemi në fundjavë dhe si çdo fundjavë kemi të ftuar mikeshën e emisionit Aktualitet, një herazi, një psikologe tashmë e cila vjen çdo javë në studion ton dhe ne trajtojmë tema të rëndësishme që lidhen jo vetëm me qenien ton, me shëndetin ton mendor, por mbi gjitha dhe me dilemat tona. Me mua në një lidhje Skype Ema Bruci, psikologe. Ema, mirë se vjen në studio, në përmjet Skype-it, ti e ke nisur plazhin, Ema, si është deti andej? Përshëndetje, përshëndetje për të gjithë, është një mrekulli e vërtetë, kam shkruar edhe me status të madh, mirë se vini, që në 12 prill filloi plazhi në Shqiptari. Është një mrekulli vërtet, Shqipëria është e bekuar me diell edhe me ditë shumë të ngrohta, kështu që le të themi ka nisur ky sezon pasi temperaturat janë të shmendur. Sot e kemi lënë që të diskutojmë një temë shumë të rëndësishme, e kemi cekur pak herën e kaluar teksa të kisha në studio. Këtë radhë do të flasim për sekretin, si ta menaxhojmë sekretin, çfarë është sekreti, a duhet të themi gjithçka, kujt duhet t'i mbajmë sekrete dhe a kanë të gjithë një sekret që e kanë vetëm me veten e tyre pa e rrëfyer askund, le të themi? Po. Të falenderoj, Eri, është një nga temat më interesante që ka marrë 70.000 klikime vetëm në TikTok e mos llogaritë gjithë rrjetet sociale, sepse është informacion i cili u mungon shqiptarëve. Çfarë është sekreti dhe shumë pyetje vijnë me sekretin. A duhet të mbajmë sekret, a është baza e suksesit sekreti apo është dështim në jetë? Unë do të ndaja sekretin si një nga gjërat më të rëndësishme të jetës, ku njeriu mban sekretet e jetës së vetë në gjepin e vetë, të themi një gjep të vogël, a i ka sekretet të cilat nuk i ndanë me asë tëmë, dhe vdes dhe i merë me vete. Por, si ta managjojnë me sekretin? Unë jam shpesh herë në emisionet e mija, kam pasur pyetje të ndryshme të njerëzve të ndryshme, të cilët kanë ruajtur sekrete dhe nuk kanë mundur si ndajnë ato mas njeri. Dhe kur kanë ardhur, të kumë kanë thënë psikologë, po çmendemi, nuk mund të arruajnë më ndotë të sekret. Unë do të ndaja këtë temë në tre pjesë të rëndësishme. E para, pse duhet të ndajnë sekretin? Që duhet të tregojnë sekretet tona? Është i rëndësishëm sekreti përshka këta i nga bënd që të dim identitetin tonë, të dim të akmen tonë, të dim rezultatet e jetës tonë. Pra ne nuk mund të mbajmë sekret arritjet tona. Për shëmbull, në rrasin se unë do të mbaja sekret që isha një psikologe dhe nuk do të shpërndaja këtë në rjetet sociale, kush mund të adinte që Ema ishte një psikologe nga Tirana, apo jo? Po. Por, edhe një tjetër gjë, në përmjet informacionit, ne shpërndajmë sekretin tonë që kemi një edhe bëjmë reklamat në televizionet, në internet, dhe ajna bënë që ne t'jemi të suksesshëm në një biznes, në një pun tonën, në një aftësit tona. Por, një tjetër gjë që do ndanja unë, kjo është sekreti dhe suksesi sekretit. Por, sa dhe sekretet, cilat ne nuk i ndajmë dot, janë sekretet tona që ne nuk i ndajmë dot. Kam pasur një rast të një djali, i cili më shkrua në një nga emisionet e mija, psikologe, po plas duke mbajtur sekretit. A ishte i dytëzuar dhe nuk deshte ta tregonte këtë sekret. Pra shikoni se sa buante dhe sa presion psikologjik ishte, sepse këtë nuk mund të ndante asë me babajnë, asë me vlezrit, e jo më jo me shokët. Po të tjera dhe qëfar ndohë në këto raste? Në këto raste njeri u duke luajtur një sekret në vetën e ti, pëson një depresion psikologjik. 90% atyre që vinë në seansa psikologjike, kanë sekrete të cilat nuk kanë me këtë ndajnë. A duhet ndarë sekreti? Ema, a duhet ndarë sekreti ndo njëherë? Kur sekreti është baza një suksesit, si që tash për shëmbull rezultatet, arritjet, kur kemi një biznes tonin, a i duhet ndarë. Ndërsa ka sekretet të cilat ne nuk mund t'i ndaj masin. Pra ndaj, unë do t'ju thosha të gjithë dhe drejtoni të një psikolog për të treguar sekretet e jetës tuaj. Për shëmbull, cilat janë sekretet që njerëzit nuk i thonë dot, nuk ja thonë dot as vetes, le themi? Po, sekretet të cilat nuk ja thonë dot, që edhe të kun të anardhur janë të shumëta.
histori të hidhura të cilat nuk duan të ndajnë. Kanë qënë përdunime, kanë qënë trakti, kanë qënë humbje në biznes, kanë qënë mos marveshje familjare, problemet me fëmijët e tyre shumë të hidhura, humbja e një pune, humbja e një shkolle, mos marveshje brënda familjes. Por një nga, gjërat më të rëndësishme që desha të ndaja unë sot, është sekreti gjeneza jam. Dhe shqiptarët akoma nuk e kemi kuptuar rëndësinë e si problemi. Në botën e qytetruar, çdo kush, kur vdes një njeri, njihet me se vdiq, çfar ishte arsyeja, të dhënat çdo gjë që ndodh me çdo njeri që ikën nga kjo botë. Ne këto sekrete nuk i ndajmë me njeri. Kam pasur raste kur të njerëzit mendojnë se ja kanë hedhur burit ose grua. Pra, ai ka një trashëgimi të vetëm, të cilën në një moshë të caktuar, 40 vjeçare, mund t'i shfaqet sëmundja dhe t'i marrë jetën. Ka trashëgimi në lidhje me diabetin fëmijënor, ka trashëgimi me veshkat, me sëmundje të trashëgushme, mbi 90% të trashëgushme. Dhe çfarë bëjmë ne? Ne, duke i mbajtur sekret, mundohemi të gënjejmë partnerin tonë ose partnerit na gënjejnë. Por ne, në rast par kemi gënjuar veten tonë. Dhe çfarë? Bëjmë dhe dy fëmijë të cilët janë dhurat nga Zoti, por të sëmur dhe të trashëguar me sëmundjen tonë. Pra një tmerr i vërtet. Pra ne menduam se ja hodhëm dikujt, por ne ja kemi hedhur vetes dhe po vuajm më shumë se çdo njeri në jetë. Kjo është një nga temat më delikate që në botën e qytetruar shpeshherë më vin pyetje pse psikologët bashkëjetojnë dhe nuk bëjnë fëmijë, sepse ata dinë gjenezën e tyre dhe nuk mund të bëjnë një fëmijë për të si trashëguar një tmerr të vërtet për veten e tyre dhe të shohin se si vdes një atyra dhe si vuan. Pra, dhe bashkëjetesa është normale, sepse seksi është një proces biologjik që duan të gjithë dhe nuk janë të arsye pse t'jenë të divuar, ama që të bësh fëmijë, duhet të kesh një garanti të vërtet të sëmundjeve të tua, pra të dish se çfarë ke të trashëgushme në familjen tënde, dhe në rastin se ato janë mbi 90% të trashëgushme, duhet pasë shumë kujdes në lindjen e një fëmije, apo jo? Pra ne duhet të mbajmë, po, cilat janë ato sekrete të dobishme që duhet i mbajmë për vete? A ka sekrete që duhet